Dhimbja është e madhe për humbjen e motrës dhe gjithë familjes së saj. Të gjithë ata u nxorën të vdekur nga gërmadha të shtëpisë në qytetin Nurdagi që u rrafshua me tokë. Nilufer Sarigos, që i mbijetoi tërmetit të sahanës, beson se ndonjëri mund shpëtonte nëse nuk do të vonohej ndihma. Motra ime kishte 4 fëmijë, ajo kishte edhe vjerën një pambesa, ata vdiqen të gjithë. Nëse shpëtuesit do kishin ardhur dje, ata do të ishin shpëtuar, por nuk ardhën. Numri viktimave në Turqi dhe Siri, dy shtetet që përjetuan tërmetin prej 7.8 shkallë të Richterit deri në orat 18 të martës, arriti në 6.300 persona. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan e përshkroi dridhjen e tokës si të paparë më herët. Ekspertët i përshkruajnë këta dy tërmete, të cilët janë të pavarur, por që shkaktuan njëri tjetrin, si lëvizje të jashtëzakonshme toksore, unike në botë. Të dyja tërmetet ndodhen në një distancë prej 7 kilometrash në tokë, duke shkaktuar përketësimin e shkatërimit. Prandaj kreu i shtetit turk shpalli gjendje të jashtëzakonshme në vend. Si do qoftë, graviteti i katastrofës së tërmetit që po përjetojmë e bën të domosdoshme që ne të ndërmarrim masat e jashtëzakonshme. Ne shpallim 10 provincat e goditura nga tërmetet si një zonë fatkeqësie që prek jetën e përgjithshme. Kërkim shpëtimi është penguar nga temperaturët e ftohta, por edhe nga afër 200 dridhje pasuese të tokës që kanë bërë të rrezikshme punën në strukturat e paqëndrueshme.